Se do të kandidoni për president të Maqedonisë? Jo, unë e kam bërë një deklarat, edhe pse ka një informacion në media, por kjo çështje nuk është ruar në organet e partisë, do të diskutohet për të gjitha rrëdhët, dhe organet e partisë sigurisht do vlerësojnë dhe tërë situatët, opcionet të gjitha janë të hapura, dhe ta shohim, do vlerësohet, tani do veprohet. Si vlerësoni kandidaturën e zotit Aravarit për president të Maqedonisë? Po, fillimisht keni menduar që të jetë një kandidat i pranushëm për të gjitha palvet, i kandidat që nuk ka angazhimet të drejtë për së drejta partijake, me të cilën gjo jam dakorduar, të gjejmë një kandidat i cili do ishte i pranushëm për të gjithë, po ja që kjo nuk ndodhi për fat të keq, do shohim më tej se si do veprojmë. Do bëhet një shqiptar president të Maqedonisë në këtë rrethon politik? Po tani asnjëherë nuk thuhet jo. Edhe për kryeministër shqiptar nuk besonte askush, po u bë. Tani jetën e kemi përpara dhe duhet ndërtuar strategji, duhet ndërtuar teren për hapat e matutjeshme. Po dia do të nxjerr kandidat apo jo për president? Sigurisht edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, për derisa u politizu kandidatura për president, edhe Bashkimi Demokratik do ketë kandidatin e vet.